E kam një hall. Qysh? E kam një hall. Hajde për hajri i kuft. Thash mos i kibe një anime e robot se po mbyen. Veç e kaq qa? Veç e kaq. Shpejt e bonit jo. Hajde tringa të shojmë tonën, çka ka qilu? Thirë dikë në telefon dhe kërkoj 5.000 euro më parqë. Shumë bre. Ani zbrete, pa qiten 2.000. Ani 1.000. Sot e që ta mërë menja që është përgjigja pozitive, qa që lëpi? Apo? Po, veç të shojmë reagimin e ti. Ka dhe të tjena. A i rem fije? Jo, qa. Se metëm. Kom përdo me tira, për në tregat? Një shoqa. Haj. I shola ta hopa. I shola e hop. Pëprojnë, afreja ofër mikrofonin. Afreja. Stop. Shnash. Sko ka konë. Sko ka konë e shkrume. Apo provanë me provanë? Apo provanë edhe njerë mos pja prish gjumin pa hiri? Ndroje shoqe. Që mos shkonë... Mos na shkonë pashtë që thojmë na. Sfida. Që apë provaj. Një shoqe tjetër. Tu i të dëgjën, a bojnë a pare, tu i t'i kthej shpejt. A, kjo. Një shola e hopa. Lëshe e të ndëgjojna. Spja hop. Pëthiri një kolekt tjetër. Hajde, dojna mi a qëllu, ka dalë dole. Ka dalë dole, këna me ron njëri. Dhe reblë njëra. Jo, breqa. Zdoj me qela. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Qa bëna? Shëndi shte. Qa, tu najtë. Apo të rrihet? Hejtë, vala. E kam një halë. Qysh? E kam një halë. Ajde për hajri i kuftë. Thash mos i kibe një anime e robot se po mbyen. Veç e kaq qa? Veç e kaq. Po, marrë pa pikë probleme. Kur do më mi pru? Kur po do më ti pru? Sot. Oke. A mund që tash? Ti e kësa dhe bonisna. U bo. Veç dishta me tregu që jam drejt për drejt në emision. Faleminderit për teje. Shumë mra sfida, ishte loj. Falim derit për teja. T'fala, t'fala. T'fala, t'fala dhe ti. S'min zirë dhe pitore një mjarë, po fshaj. E hajnë notën e mirë, t'fala. Falim derit shumë që përgjigja ishte pozitive. Falim derit shumë, Tjola, Tringa, falim derit shumë që ishte në emisionin tonë. Falim derit për juve. Për një me u knaqa shumë, kalum shumë mirë. Shpesoj që jeni knaqe dhe jo, ati. Jemi knaqe dhe na moti, kena po plan të ja po Tringës, kur përshkujna kur përna thire besforte dhe neve, po që, naftove. Ko ka konë kismet, sa. Kismet për neve. Edhe me që të sfida, vëlla. Na tranove, a? Na tranove ti. Falim derit shumë, shpesoj që jeni kalum Kështu që edhe na pjohtojnë anotën e mirë, gjithë shikosve. Falimderit shumë. Falimderit ju. Ishin pra motrat, Tjola dhe Tringa, bala nga Suareka, ishë Suareka, Theranda.